Atëherë si ka kaluar nata e mbrëmshme? Atëherë, sikur se dihet, situata ishte rënduar, qytetarët deri diku në mënyrë kaotike dhe me panikun që kishin, nuk na e bën shumë këtë punën, na e vështirësuan punën, pavarësisht thirrjeve të shumta që ne kishim për sa i përket, po flasim për grupin tek zona e stadiumit ku ishin çadrat. I kemi shpjeguar më shumë se disa qëndronin nëpër çadra, largohuni nga zona e shpërndarjes së ushqimeve dhe veshmbadhjeve të batanieve. Përsëri na e bën shumë vështirë punën, por që sidoqoftë ndihmat nga sidomos nga vëllezërit tan nga shqiptarët e Kosovës ishte shumë e madhe, nuk e prishnim. Sikur të shihni edhe tashmë, na janë mbushur gati të gjitha magazinat që ne kemi dhe po vazhdojnë në vim, po përdorin palestrat e shkollave për të magazinuar pra ndihmat që po na vijnë nga qytetarët e shqiptarët e Kosovës. Për sa i përket gjendjes, kemi të evidentuar deri tashmë diku te 73 pallate dhe ja 200 banesa. Pra po flasim për një gjendje tetmase të rënduar, sikur se ju i keni parë dhe pamjet, kanë qenë 3 pallate të rësisht të dëmtuara, 3 banesa të dëmtuara. Kemi një bilanc prej 12 personash të vdekur në bashkinë tonë fatkeqësisht. Kemi 3 vende ku akoma ka banorë në rënoja. Dhe situata është e masë e rënduar, por vëmendja dhe ndihmesa nga shqiptarët brenda Shqipërisë dhe shqiptarët jashtë territorëve të Shqipërisë ka qenë maksimale. Institucionet me ministra, me zëvendës ministra kanë qenë gjatë gjithë kohës si suport. Nga ana tjetër na kanë ardhur dhe ndihmë ndërkombëtare, tashmë është qeveria italiane e cila me ndihmat e saj po hap komplet pjesën tjetër, kanë 80 çadra ku do vendosen 500 persona me së bashku me banjo dhe me kuzhinën që do jetë aty për sa i përket pjesës së për sa i përket pjesës së ushqimit. Gjithashtu kemi ndihmë nga na kanë ardhur grupet e kërkim shpëtimit nga Italia, nga Turqia, nga Kroacia, nga Serbia, nga Maqedonia, pra në përgjithësi nga Greqia, na kanë ardhur nga shumë shtete, nevoja për grupet e kërkim shpëtimi, kanë ardhur me ambulanca, kanë ardhur me zjarr fikse, pra nga në këtë pjesë jemi të mirë atrecuar, po themi pra me pajisur, mirë pajisur, por dihet që është një situatë e jashtëzakonshme, koordinimi nuk është absolutisht i lehtë, grupet në terren janë, është një shtrirje shumë e gjerë që ato duhet të verifikojnë. Nga ana tjetër kemi menaxhimin e ndihmave, njëkohësisht edhe gjëja më e rëndësishme është dhe qetësimi i qytetarëve, por pa diskutim që lëkundjet e shpeshta që vazhdojnë dhe mbas të tërmetit të madh nuk na e bëjnë absolutisht lehtë. Kështu që sa është numri i atyre që kanë kaluar natën, se sigurisht nuk mund të flasim për sa kohë lëvizjet janë të vështirë. Numri është shumë fluid, nëse po flasim janë shpërndar 100 çadra në njësitë administrative dhe 100 çadra janë të alokuara këtu, janë të vendosur këtu tek stadiumi. Po themi që nëpër çadra fizikisht mund të jenë 1000 persona, po ky një me fjalë nëse mund të flas për numrin e vazhdueshëm mund të kem deri 2500-3000 persona, sepse vijnë, marrin diçka dhe ikin, nuk qëndrojnë aty ose qëndrojnë nëpër makina, në rrugë ku ato e mendojnë që është më e përshtatshme për të qëndruar. Por do të vazhdohet të ofrohet shërbimi edhe në ditët në vazhdim për këta persona që kanë nevojë. Absolutisht, deri në një komunikim të dytë, ndihma do vazhdojë gjithmonë. Ne për aq kohë sa ne do na vinë ndihmat, ne jemi duke i shpërndarë në mënyrë të vazhdueshme. Kështu që edhe herë gjë rastin falenderoj të gjithë ato që kontribuojnë, por duhet vetëm bëjmë një thirrje që ndihma nuk është vetëm për këtë javën e parë. Kjo kuptohet që situata shumë e rënduar dhe kjo do jetë një kohë, një periudhë e vështirë e zgjatur në kohë, nuk mund të them 6 muaj, sepse askush nuk e din, por që pa diskutim kur shef këto, kur flasim për 73 pallate, pra po flasim për pallate, kur flasim për 200 banesa, mendojeni vetë pra kohë zgjatjen, pa akoma po flasim në një gjë paraprake, që besoj që numri do jetë gjithmonë më i rritur në vazhdim. Faleminderit.